Opa. Test, test. Jemi mirë. Ok, më pësa Para se me ja nis kjo video, po du me ju falenderu shumë, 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 shumë prej zemre për te vlogu i fundit që e kum bo në Prekazin legjendar, ku më keni dhonë support jashtëzakonisht shumë, një support maramend, një mbështetje super të mirë, super të fort, faleminderit shumë, elhamdulillah pi Zotit, faleminderit edhe juve, edhe dje s'kena mujt me i live stream për arsye se jam kon i koqit, do me thonë prej shpatllës se e kum rrit dozën e ushtrimeve, edhe për qatë arsye s'kum mujt me hi, edhe jam kon tu flejt, tu pushu se jam kon shumë i lodh, veç ja kum dhonë telefonin babës tem, i kum thonë lemre që s'ka live stream, edhe qa që s'kum mujt më pësa kështu që më bani hallall, edhe jena çdo natë live stream ora 9, hajde me na ndjek se sot jam të një vetëm pak ma, ma mirë, ma i, ma i shlirum. Kështu që like, subscribe, vazhdojmë. E jo, ok, më pësa vlog i ri. Baja me dorë kamerës. Jena rikthy me një video të radhës, me një vlog ku juve vlogat po ju pëlqejnë shumë edhe Hamza i ban për juve vlogat. Kështu që më pësa kam nërmen me editu një foto që ju nuk e di e keni po, se si t'ka dalë mirë e keni po, nëse s'ka dalë mirë se keni po. Edhe mas kësajna kena me editu një super video. Kështu që e rini me neve se ka shumë sa interesante. Tash dalë, po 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 po. Që të homë, kemi të thri kryt. Shkujmë. Që më thonë dola me blej një Pepsi, jam këtu bashkë me trotinetin, edhe tash shkojmë ka shpia. Let's go. E, pse s'kam inqizu të vozit? O, që të kisha inqizu të vozit, ju se kishit po këtë video. Pse se kishit po, se ja kisha thy naj kra, ja naj kraje, ja naj kom, kështu që nuk i dihet. Shio në video. Që më thonë, pak ma hic, Pepsin edhe gjigjis. Opa, bismillah. Shere për që lidhen ka pokat e mi. Bismillah. Pak do të më fresku se shumë nxehta. Vazhdojmë. Hop, hop. Nxajmë jemekin. Grashak time. Që më thonë, ka lënë vet edhe që. Shka me bo? Na veç bojna bismillah edhe hojna buk, mos i të hojna buk, vazhdojmë me skena tjera. Video është mute për arsye se normal kanë fol shpis edhe tash mos të qesun në YouTube. Se tana do të ma unë qytek. E, jo, kema më thonë, dola pak me bo një kluk, që ndej, të vejnë kërë me në dyqan, në më thonë, gati qëto video e tham, nuk e di pse, kështu që të shkojna, ta shumi, qka ko, edhe të ko. Shka ka me po përveç se Pepsi? E jo, kema më thonë, jam të shku deri në dyqan. I shkoj jeta këtej në dyqan. Herë në shpi, herë në dyqan. I kishim pru do bombona tharta që po u thirrshin crazy. Edhe inshallah mujna me gjetë inshallah s'janë harxhue, edhe tamam ja ka nis shi, domethënë Hamza kur ban vlog bjen shi, ajo është zakonisht e deri të them. Kështu që shkojna të gjejna ato bonbona edhe ta bëjna një video. Ajo s'del në këtë video, ajo video ekstra. Shkojmë. Të ndrejsh me flok, okej, mirë na, shkojmë. Se më thonë i mora, jenë të po, crazy thiren, edhe ku më veç një 5 copa me këshirë se qysh po shkon që ki challenge, a janë qash tharta sa pi bojnë, këtu në ambalash, dhe më ki u, sini, e, goje e qelë, ama ta shumi, ta shumi tash. Behind the scenes! Që këto janë prapa skenat e videos. Shpejt ta montojna telefonin aty edhe vazhdojna me xhirime ose incizime, që që thamë ne. Ok, e kryta më thonë dhe challenge-in që tripodin e mbledha edhe këtë tripodin e vogël do të me mbledh. Edhe më thonë dhe kukri, që heka. Nështë e keni pa videon. Shumë më thonë dhe të tharta. Edhe pse i urej, po, unë dash me bu. Let's go. Koha për pak amëlzim. Bismillah. Hamza Map TV. Let's go. Maps family. Vazhdoj me live. Tu e bo jem vlogin Kinga, tu e bo. Qe bro? finalistat edhe qe kampionat. Qe finalistat, qe kampionat. Shi, shi, lage, shi, lage, tokën me borë. Okej, e kena fuqi, besoj për në kanë vogël. Në mëngjesi kejve, jam tu shku me blej me hangër diçka. Sa ba herët, dhe me thonë, edhe ajri është i ndotur, katastrofë. Po, hajr inshallah. Ne vazhdojmë. Unë boftë mirë. Inshallah dhe ju jeni tu hangër naj sen tu kqyr vlogin. Ju boftë mirë dhe juve. Vazhdoj me ushtrime. Sot shtu të në ka shpia edhe te prit lojë, do më thonë loja ka vakt, Dortmund Barcelona, që është loja e dy, do më thonë Barcelona si duhet veç rezultati i 0-0 me met, edhe kualifikohet në gjysmë finale, ose në semifinale, edhe kështu që Barcelona pa dyshim që ka më kualifiku, ama ta shohmi, inshallah e fiton edhe Champions, si ta fiton edhe Champions League, është Super. Se pa dyshim që klubi më i mirë në botë. Ani këto Realin këto. Oh, jo, ai ka respekt edhe për fansat e Realit. E, ok, më thonë edhe tash është, do më thonë, dita e re, se ne edhe kena me shumë e puna i sen interesant, ose, ose kam edhe nërme me në një video në lidhje me treningin të me ushtrimet e mia që i baj, do më thonë shpi se në fitness shumë pritoj me shku, nuk e di pse, ama kam ju kallzu në detaje, kështu që ajo video del veç. E po, ju me anë të komenteve mundeni me i kallzu Hamzës se kur pe doni qatë video. Ani që i kum ble këto buçicat e reja, a va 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 va. Veç shkruni në koment kur e doni qatë video. A e doni të premten, a të hanën, a të mërkurën. Koha e mirë, do në kruk. Ku të shku? Sa? Sa u ka çu pi gjumi saati një. Me bo foto për lish lakord. Qysh ke me thonë foto? Si njeri. Hajtë kallzom si del njeri në foto. Po aty, si njeri, lejnë edhe. Ah. Hajtë shimi pas pak. Vej, vej, vej. Tu prit me bo fotot gati. Qështu të ka zënë kamera? Hm? Kur ti merrsh fotot? Qështu? Kida. Si me ta pas vetë të nëzijë. E, ok, më thonë le, e kena qëto, do me thonë, edhe, e kena vezin këtu, e kena edhe tripodin, ku kena me inqizu një super Ciao. E jo, kema më thonë le që ka që sa i përket kësaj videos, nuk e di sa ka dalë video e gatë, veç pak video 8, min, 8 minuta 45 sekunda është pa që këtë skenën që jeni tu pa ju tash. Plus me që këtë skenën nuk e di sa po del, 9 minuta, lejta. Kështu që më thonë le që ka që sa i përket kësaj videos, doni vloga, jena tu ju pru vloga maksimum. Edhe më thëmë vëllai, kështu që ju kisha lut juve veç me bo like qëtë video, me bo subscribe qëtë channel, edhe janë tu ardhë do video shumë të forte, e kum paralajmëru edhe në Instagram, mirë po edhe në YouTube post, kështu që mundeni me pa se çka është tu ardhë. Me kanë, nuk e tregojna, me çka është tu ardhë e kena tregu. Kështu që priteni me padurim. Faleminderit që keni kqyr videon deri në fund, mos harroni me bo like, share, subscribe, edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.